Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, ky është edicioni qendror I Lajmeve. Jam në studio me kolegun tim Bledian Koka. Përshëndetje, mirë se të gjeta. Mirë se erdhe. Hola, do të jemi kolegen Ola Brugo për të njohur me ngjarjet kryesore të ditës deri në orën 19. Shohim së pari tituj. Kosova mbetet pa qeveri, Kuvendi I Kosovës votoi sot promocionit të mosbesimit për qeverinë e Isa Mustafës, duke çuar vendin në zgjedhje të parakohshme. 7 kongresmen amerikanë ndodhen në Tiranë si pjesë e një turi në vendet e gjithë rajonit. Misioni I tyre ka të bëjë me çështjet e sigurisë, ato rajonale, por edhe me situatën politike në vend. Dhe një deputet I Partisë të Merkelit ka takuar Bashën. Opozita ankimon në kolegjin zgjedhor listat e kandidatëve për deputet regjistruara më 29 prill në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga Partia Socialiste dhe 14 parti të tjera. Opozita kërkon regjistrimin e tyre për shkak se sipas saj janë dorëzuar jashtë afatit ligjor. Shkrimtari I njohur Ismail Kadare ka bërë një letër personale ambasadores Romana Vlahutin. Kadare thotë se është gati t'i kërkojë ndjes në gjunjë ambasadores pasi shkrimi Kastriot Miftarajt kundër saj na vuri para përgjegjësisë të gjithëve. Ndërkohë prokuroria urdhëroi lirimin e gazetarit, I cili la gjatë pasdites ambientet e komisariatit ku mbahej pas arrestimit një ditë më parë me akuzën për thirrje për dhunë. Seanca për Emiliano Shullazin dhe bashkëpunëtorët e tij u shty sot 2 herë, një herë për mungesë të gjyqtares dhe herën e dytë për shkak se avokatët kërkuan të njihen me provat e reja të prokurorisë. Seanca do të zhvillohet më 23 maj. Një mësues 64 vjeçar në Kodër Kashar është arrestuar e akuzuar se kreu veprime të turpshme me nxënësen e tij 14 vjeçare. Flasim për News 24, nëna dhe drejtoresha e shkollës. Teksa FBI po heton lidhjet e dyshuara mes fushatës presidenciale dhe Rusisë, presidenti Trump shkarkon drejtorin e Byros Federale të Hetimeve për shkak se sipas tij nuk është në gjendje të drejtojë në mënyrë efektive FBI-n. 7 kongresmen amerikanë ndodhen në Shqipëri për të diskutuar për situatën politike në vend, ndërsa si pjesë e një turi në të gjithë rajonin. Misioni I tyre ka të bëjë me çështjet e sigurisë, ato rajonale, por edhe me situatën politike në vend. Po gjatë ditës ambasadorët e BE-s u takuan me zyrën e shefes së komisionit të Romana Vlahutin për të diskutuar edhe ata për çështjen politike. Kriza që ka përfshirë disa vende të rajonit e veçanërisht Shqipërinë për shkak të mosgjetjes së një dakordësie nga klasa politike kanë shqetësuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aq sa kanë ndërmarrë dhe veprime konkrete. Që në mëngjes një përfaqësi e kongresmenëve amerikan janë takuar me kreun e shtetit zotin Bujar Nishani. Misioni I tyre ka të bëjë me çështjet e sigurisë, ato rajonale, por edhe me situatën politike në këto vende. Misioni drejtohet nga kongresmeni Bob Goodlatte, kryetari I Komisionit të Drejtësisë në Kongresin e SBA-s. Sipas njoftimit zyrtar të presidencës, kreu I shtetit Bujar Nishani dhe kongresmenët amerikan diskutuan si dhe ndan mendime e pikpamje mbi çështje të ndryshme, si situata politike në Shqipëri, zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ecuria e reformës në drejtësi, krimit organizuar si dhe rreth buxhetit financiar për shpenzimet ushtarake dhe mbrojtjen. Delegacioni më pas u drejtua në kryesinë e Kuvendit, ku priten nga kryeparlamentari ende në detyrë dhe presidenti I ardhshëm Ilir Meta. Gjatë takimit u diskutua mbi zhvillimet e fundit politike në vend, me fokus të veçantë në mbarvajtjen e zgjedhjeve të ardhshme të përgjithshme, avancimin e reformës zgjedhore, vëmendje veçantë ju kushtua gjithashtu fenomenit të trafiqeve të palishme të lëndëve narkotike dhe kultivimit masiv të drogës në vend. Turi takimeve ka çuar kongresmenët në Ministrinë e Jashtme. Kryediplomati Ditmir Bushati shpjegoi atyre ritmin e ecurisë së zbatimit të reformës në drejtësi, e cila, theksoi ai, është ngadalësuar aktualisht për shkak të bojkotit të Kuvendit nga opozita. Në emër të delegacionit, kryetari Goodlatte vuri në dukje dhe përgëzoi për progresin që kishte konstatuar në Shqipëri dhe theksoi rëndësinë madhore të zbatimit të reformës së gjyqësorit. Ndërkohë që turi që po zhvillojnë kongresmenët amerikanë në të gjitha vendet e rajonit do zgjas deri më 15 maj, pikërisht në këtë datë. Në vendin ton pritet të mbëri edhe zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit, Hot Brian Yee, një tjetër përpjekje ndërkombëtarëve kjo për të negociuar një zgjidhje për ngërçin politik. Kongresmenët janë në këto momente në takim me zotin Basha. Ndërkohë opozita ankimoi në kolegjin zgjedhor vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për regjistrimin e listave të kandidatëve për deputet për zgjedhjet e 18 qershorit. Lulzim Basha nga çadra e protestës paralajmëroi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të ketë kujdes, në të kundërt do të merren përpara nga Bashkimi I Shqiptarëve. Ka qenë dhe mbetet
Opozita i kërkoi kolegjit zgjedhor të regjistrojë listat e kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 18 qershorit. Ankimimi i opozitës që mban firmën e Partisë Agron Dukës, si vetmi subjekt zgjedhor opozitar i regjistruar në KQZ, kundërshton afatin 29 prill të dorëzimit të listave, duke argumentuar se kodi zgjedhor sankcionon se listat e kandidatëve për deputet dorëzohen 50 ditë para datës së zgjedhjeve. Afat që sipas opozitës ka skaduar mes natën e 28 prillit. Në qoftë se me presione apo me zhake, kolegji zgjedhor vendos t'ju thot shqiptarve se 17 plus 31 plus 2 bëjnë 49 dhe jo 50, atëherë kolegji zgjedhor, ligji zgjedhor dhe kushtetuta Republikës vjetër do të merren përpara nga Bashkimi i Shqiptarëve për Republikën e Re. Opozita e sheh ankimimin në kolegj jo vetëm si një mundësi për të rrëzuar 18 qershorin, por edhe si një mënyrë që palet të arrijë një zgjidhje për krizën politike. Por deri në kohën kur kolegji të marrë një vendim, një zgjidhje pritet që në Tiranë ta ofrojë edhe zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, megjithse Lulzim Basha nuk e fshehu skepticizmin për arritjen e një marrëveshje me Edi Ramën. Pas 2 takimeve shterp, nuk kam asnjë dyshim se Edi Rama nuk do t'i bindet zërit arsyes, por vetëm imponimit të shqiptarve të bashkuar e të vendosur për të mbyllur kapitullin e drogës dhe krimit dhe zbashku për të hapur derën e Republikës Re. Në ditën e 82 të protestës, kauzës së opozitës, ju bashkua edhe ish deputeti socialist, Eduard Ndocaj. Një popull që nuk proteston do të thotë se është në gjumë dhe mendoj se qytetarët shqiptarë nuk meritojnë të jenë gjumë dhe duhet të jenë në protestë, patjetër për këtë të drejtë themelore siç është vota e lirë. Shkrimtari i njohur shqiptar Ismail Kadare përmes një letre ka dërguar ambasadores së Bashkimit Evropian në Shqipëri Omana Vlahutin shpreh tronditjen për fyrjen që është bërë asaj. Në letrën e plotës sjell nga GSH.al thuhet: "E nderuara zonjë, më lejoni t'ju drejtohem me këtë letër krejtësisht personale për tronditjen që më shkaktoi sot fyrja e paskrupull që u bë publikisht kundër jush në shtypin shqiptar. Nuk është fjala për të sqaruar këtu se ç'është fyrja e një njeriu jo normal dhe se sa pak lidhje ka ajo me një popull e një shoqëri të tërë. Megjithatë, ajo fyrje u botua nga shtypi i vendit tim, kështu që në një mënyrë ose në tjetër na vuri para përgjegjësisë të gjithëve. Ndonse shkrimtari i njohur nuk marr përsipër të përgjigjen për ato çka mund të ndodhin në këtë vend, për mirë apo për keq. Do të doja thjesht që të ndaja me ju pikëllimin që mund të ndjej njeriu i cili në vendin ku vjen të ndihmojë për kapërcimin e brengave ndeshet me një mosmirënjohje të tillë. E dashur Romana Vlahutin, do të isha gati t'ju kërkoja ndjes në gjunjë për t'ju siguruar se mirënjohja për ju është dhe do të jetë e pacënueshme." Përfundon kështu letra me nënshkrimin e shkrimtarit Ismail Kadare. E ndërkohë, prokuroria urdhëroi lirimin e gazetarit Kastriot Myftara, i cili la ambientet e komisariatit diku rreth orës 17. Ai u arrestua një ditë më parë, kujtoi, me akuzën për thirrje për dhunë në një shkrim për ambasadorin e Bashkimit Evropian në Romana Vlahuti. Pak orë pas arrestimit nga policia e Tiranës, prokuroria urdhëroi lirimin e menjëhershëm të gazetarit Kastriot Myftaraj. Policia tha se arrestoi pak pas mesnatës së kaluar Kastriot Myftarajn pas një shkrimi të botuar prej tij më 7 maj në rrjetet sociale dhe në media, ku bëhej thirrje e hapur për të kryer vepra të dhunshme kundër rendit kushtetues. Myftaraj shkruante për ambasadoren e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlahutin, dhe përveç etiketimeve fyese ndaj saj, ndër të tjera shkruante: "Çdo shqiptar që do atë dheun e vet mund ta vras Romanën, dhe ky do të ishte një akt antiterrorist, jo terrorist. Në këtë histori ka vetëm një terroriste, e mbetur pa tutor që punon për llogari të Beogradit." Nisur nga këto fjali, njësia antiterror e arrestoi Myftarajn dhe referoi materialet në prokurori për veprën penale, thirrje publike për veprime të dhunshme. Por sipas prokurorisë, në këto materiale të sjella nga policia nuk është konsumuar asnjë vepër penale, ndaj ajo urdhëroi lirimin e menjëhershëm të gazetarit, i cili do të hetohet i lirë.
Kryeministri Edi Rama ka uruar ditën kombëtare të drejtësisë në Facebook me një foto të çadrës së protestës së Partisë Demokratike, të cilën e quan kartolinë të bunkerit të fundit të frikës nga drejtësia, ku janë ngujuar politikanët për të bllokuar vetingun dhe zbatimin e reformës në drejtësi, dhe që janë gati të na rindajnë për së gjalli, shkruan Rama, kur të na kthejnë 20 vite pas, në vitin e mbrapsht të 97. Më tej Rama shkruan se shqiptarët sot janë më pranë se kur aspiratës së tyre shekullore për një Shqipëri me drejtësi, shtet, punë dhe mirëqenie. Një Shqipëri që nisë zbatimin e vetingut ulet në tryezën e negociatave për antarësim në familjen europiane, ka përfunduar Rama në postimin e tij në Facebook. Deputeti socialist Auland Balla deklaroi nga Elbasani se shtyrja e zgjedhjeve në Kavaj u bë për të mbrojtur zgjedhjet e 18 qershorit, për cilat shprehu vendosmëri se ato do të mbahen. Duke e cilësuar Partinë Demokratike si partia e gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, Balla u shpreh se opozita kishte organizuar skenar për të dhunuar institucionet në Kavaj. Vendosëm të shtym zgjedhjet në Kavaj për të mbrojtur 18 qershorin, kështu deklaroi deputeti socialist Auland Balla në takimet që zhvilloi me qytetarët në Elbasan. Balla u shpreh se Partia Demokratike kishte organizuar një skenar për të dhunuar institucionet në Kavaj. Ata në Kavaj donin që të bënin një skenar për të dhunuar institucionet, për t'i vënë flakën bashkisë. Dhe po për ne e rëndësishme është të mbrojmë 18 qershorin dhe vendosëm që t'i shtym zgjedhjen në Kavaj për të mbrojtur 18 qershorin. Dhe më gjëja më qesharake ishte që një parti politike e cila gëzohej se nuk ishin zhvilluar zgjedhje lokale në një bashki, tek e cila kishin 2 vjet që kërkonin të i kryetari bashkisë, ti i kryetari bashkisë, ti i kryetari bashkisë, ti i kryetari bashkisë. Tani që i mirë dakord më shkarkoi kryeministri kryetari bashkisë, hajde pra konkuro. Sipas Ballës, skenari i Kavajës nuk do të përsëritet për zgjedhjet e 18 qershorit, për të cilat siguroi se do të mbahen. Ai e cilësoi PD-n si partia e gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar. Partia jote, i dashur demokrat, vendosi që të mos dalë para popullit shqiptar në këto zgjedhje. Por kjo nuk do të thotë që ti të shhequr e drejta për të dhënë votën tënde. Ditën që Partia Demokratike ju kundërvua reformës drejtësi, ditën që Partia Demokratike bojkotoi parlamentin për të bllokuar vetingun, ajo nuk është më partia jote. Ajo është partia e ca gjyqtarëve, prokurorëve të korruptuar, të cilët nuk e duan Shqipërinë. Koordinatori për qarkun e Elbasanit, gjatë takimeve, prezantoi alternativën qeverisëse të Partisë Socialiste për 4 vitet e ardhshme. LSI diskuton me banorë të njësisë 2 në Tiranë programin e kësaj force politike për rinin. I pranishëm i shkreu LSI-s Meta u shpreh se janë të rinjt ata që duhet të mbështeten më shumë. Kandidatët për deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim në qarkun e Tiranës diskutuan mbi programin e kësaj force politike për rinin dhe arsimin me të rinjt e njësisë administrative numër 2 të kryeqytetit. Teksa për shëndetit të rinjt, Ilir Meta u shpreh se janë ata që duhet të mbështeten më shumë. Të rinjt kanë ato ëndra të cilat i bëjnë të sakrifikojnë gjithçka për të ardhmen e tyre dhe të vendit të tyre dhe kanë atë idealizëm pa të cilin një vend nuk mund të ndryshojë dhe nuk mund të ketë progres shoqëror. Për kryetaren e Lëvizjes Rinore për Integrim, Florida Kërpaçi, programi i LSI-s do e bëjë atë forcë të parë politike në zgjedhjet parlamentare. Lëvizja Socialiste për Integrim do dali forcë e parë sepse ka një program real që do të sjellë një arsim cilësor për gjithë ne të rinj, që do të sjellë një punë të mirë paguara për ne, për familjet tona dhe do të rrisi kështu kostot e jetesës dhe mirëqenien dhe mbi gjitha do të sjellë një shans për një jetë më të mirë për vendin tonë. Kandidatja për deputete e LSI-s, Kedi Mehmeta, u shpreh se Lëvizja Socialiste për Integrim ka një program konkret i cili mbështet fuqishëm të rinjt në arsim dhe punësim. Plani ynë është i qartë, është konkret, edukim cilësor për familjet shëndetshme, punë të mirë paguara e dinjitoze për të rinjt dhe për gjithë shqiptarët dhe më shumë mirëqenie. Por asnjëra nga këto nuk bëhet nëse ajo që na udhëheq është kokforcia apo arroganca. Prandaj, ne sot japim modelin e vetëm atë të thjeshtësisë.
Dita e drejtësisë ka aquar dy ministrat Gjafaj dhe Vasili në Shkodër, ku është përuruar gjykata e re e apelit. Duke ju referuar procesit zgjedhor, Gjafaj ka garantuar se policia nuk do të përfshihet, ndërsa nuk ka dashur të komentoj aludimet për protestë të dhunshme më 13 maj. Lidhur me kanabizimin, Gjafaj e cilësoi Shkodrën një lazarat të lënë në harres. Ndërsa dita e protestës së opozitës afron, informacionet për tensionim të situatës vijojnë të qarkullojnë, por ndërsa të gjithë kanë qëndrime të ndryshme lidhur me këtë çështje, ministri i Brendshëm ka zgjedhur të mos komentojë. Kjo është një çështje që mbetet për tu parë. Duke ju referuar procesit zgjedhor, ministri Fatmir Gjafaj ka siguruar nga Shkodra se policia e shtetit nuk do të përfshihet në këtë proces, duke ju përgjigjur kështu akuzave të opozitës për manipulime të mundshme. Zgjedhjet në përgjithësi i garanton kushtetuta, i garanton ligji, dhe policia është në funksion të respektimit dhe zbatimit të kushtetutës, në funksion të zbatimit të ligjit. Dhe policia thjesht dhe vetëm bën detyrat që i ngarkon ligj. Në ditën kombëtare të drejtësisë, për ministrin Petrit Vasili, pengesë për reformën në drejtësi është ngërçi politik. Përjetimi i një krize politike, cila jo vetëm që pengon reformën drejtësi, jo vetëm që mund pengohet dhe ndikon në zhvillimin ekonomik, jo vetëm që ndikon dhe influencon negativisht në paqen sociale, pra ka një ndikim të shumashëm. Ndaj, zgjidhja sa më shpejt dhe më konstruktive e konfliktit dhe krizës politike është në të mirë të gjitha këtyre drejtimeve që unë citova. Për te politikës, një tjetër çështje diskutuar në Shkodër ka qenë ajo e luftës kundër kanabisit, që çoi në ndryshimet në strukturat e policisë. Ministri Gjafaj e ka cilësuar Shkodrën, një lazarat të harruar nga shteti. Zonat caktuara mund t'i konsiderojë edhe si lazarati me kanabis. Në vite të tëra, në ndërkohë që flitej për lazaratin, shpesher harronim që kishin një lazarat këtu në Shkodër. Absolutisht jeni të bindur. Shqipëria për vitin 2017 nuk do figuroj më në artën e kultivimit kanabis. Dy ministrat morën pjesë në inaugurimin e gjykatës së re të apelit në Shkodër, një investim i qeverisë shqiptare me vlerën 96 milion lekë. Avokati i popullit Igli Totozani ka dërguar një rekomandim për zgjedhje dhe rolin e policisë në këtë proces drejtorit të policisë së shtetit, zotit Aki Çaku. Në letrën e tij, Totozani kërkon që të merren masa për zbatimin me korrektesë të detyrave të parashikuara në kodin zgjedhor, si dhe udhëzimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga policia e shtetit i gjatë të zgjedhjeve. Ndërkohë, avokati i popullit kërkon dhe vazhdon trajnimin me të gjithë punonjësit e policisë që do të marrin pjesë në shërbimet që do të organizohen në kuadrin e procesit zgjedhor. Ka dështuar seanca e parë e pajtimit në gjykatën e Durrësit mes presidentit Nishani dhe ish-zëvendës kryeministrit Bashkim Kopliku. Ky i fundit ishte paditur për një shkrim ku e përkufizon presidentin si pasardhës të familjes komuniste që kontribuonte në zbatimin e luftës së klasave. Avokati i Nishanit refuzoi kërkesën e Koplikut për kompromis, duke kërkuar përgënjeshtrim të botimit. Rezultoi pa sukses seanca e pajtimit në gjykatën e Durrësit mes presidentit Nishani dhe ish-zëvendës kryeministrit Bashkim Kopliku për një shkrim nga ky i fundit me nota negative ndaj kreut të shtetit. Shkrimi i cili u botua në shkurt të këtij viti nuk u prit mirë nga Nishani dhe e paditi Koplikun për shpifje. Gjatë seancës Kopliku kërkoi që palët të gjenin kompromis, kërkesë që u refuzua nga avokati i presidentit. Është një farsë, një absurd. Një gjë që besoj që pak herë do të ketë bova ki në botë. Çdo fjalë e akpadisë është e pavërtet. Akuza bëhet për të marrë një certifikat të familjes antikomuniste, që si duhet kërkojnë në Shqipëri, përveç presidentit që duket ka tendencë të vazhdojë një karrierë në një parti që ka marrë përsipër idetë komuniste. Cili ligj kam shkelur nëse unë them ty që ti e ke babën komunist? Asnjë ligj. Keqja është kur mendimet e komunizmit futen në kohën e sotshme, kur presidenti i Republikës antikomuniste gjykon si komunist. Nga ana tjetër, avokati i presidentit kërkoi përgënjeshtrim të materialit, duke e cilësuar keqinformues, si dhe pagesën e shumës për 100.000 lekësh dëm shpërblim për shpifjen e pretenduar. Në një shkrim me titullin Zoti President Heshtja Shfaj kur ushqen gënjeshtrën, Kopliku e përkufizonte kreun e shtetit si pasardhës të familjes komuniste që kontribonte në zbatimin e luftës së klasave. Emiliano Shullazi dhe miqtë e tij nisin përballjen me drejtsinë për një sër akuzash të rënda, por edhe pse gjykata zhvilloi 2 seanca brenda ditës, nuk mundi të çelë shqyrtimin e dosjes pasi u gjend përballë kërkesave të shumta të avokatëve
për njohjen me provat e reja të prokurorisë. Ditën e drejtësisë, Emiliano Shullazi dhe miqtë e tij nisën përballjen me gjykatën për krime të rënda për të dhënë llogari në lidhje me akuzat për gjobvënie ndaj biznesmenëve, shkatërrim të pronës me eksploziv dhe kërcënimin e profesor Mynyrkonit, krime të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Seanca e parë gjyqësore nuk u zhvillua për shkak se një nga anëtarët e trupit gjykues nuk ishte i pranishëm, e si rrallëherë u vendos që procesi të rihapej po sot në orën 15. Ndryshe nga sa pritej, seanca e dytë brenda pak orëve ndaj të pandehurve dështoi, pasi avokatët kërkuan të njihen me një provë të re, që prokuroria kishte futur në dosje. Bëhet fjalë për dëshminë e pjesshme që Ylvi Beqia dha në gjykat disa seanca më herët, gjatë hetimeve paraprake. Për këtë arsye, trupa gjykuese vendosi të caktoj datën 23 maj për zhvillimin e seancës së radhës. Nga ana tjetër, avokati Vladimir Meçi kërkoi që seancat gjyqësore të zhvilloheshin në mënyrë të pandërprer ditë pas dite, me qëllim përfundimin e gjyqit brenda një kohe të arsyeshme. Së pari duhet ta shohim dhe të njihemi me këtë, sepse ne asnjëri nga ne nuk është njohur me këtë fashikull që ka futur prokuroria, dhe pastaj ne do të bëjmë qendrimin ton duke kërkuar pavlefshmërinë e saj për shkak se janë shkelur të gjitha dispozitat procedurale që bëjnë fjalë për sigurimin e provës. Ka patur ndërkohë nga ana juaj një kërkesë për zhvillim të pandërprer seancave gjyqësore. Përse kjo lëvizje? Sepse është parim i të drejtës procedurale penale që procesi duhet jetë i pandërprer, nuk ka arsye pse të zvaritet në kushtet kur personat janë të arrestuar, dhe ne kërkuam që procesi të zhvillohet në mënyrë të pandërprer, ashtu sikur se kërkon ligji, minimalisht duke caktuar fundja sipas kalendarit edhe të gjykatës 2 seanca në javë. Ndryshe nga më herët, kur Shullazi dhe miqtë e tij kanë bërë çmos që të mos ballafaqohen me biznesmenin e penduar Ylvi Beqia, i cili do të dëshmonte kundër tyre, sot në seancën e parë të përballjes me drejtësinë, të gjithë të pandehurit kishin zgjedhur të uleshin në kafazin e xhamt. Emiliano Shullazi dhe të pandehurit e tjerë, Gilman Dodani, Endrit Qyqja, Endrit Zela dhe Blerim Shullazi, akuzohen për 9 vepra penale. Pas më shumë se një viti hetimesh, prokuroria i akuzoi për gjobvënie ndaj biznesmenit Ylvi Beqia, Jani Zaka e Adriatik Kërcuku. Prova më e fortë kundër Shullazit, një personazh i njohur për drejtësinë, është dëshmia e Ylvi Beqias, i cili ka rrëfyer në statusin e të penduarit, se nën kërcënime dhunë ju ka dorëzuar të pandehurve shumën prej 500.000 eurosh. Vëllai Vera Totës, 41 vjeçares të vrarë nga vjerri në Zhej të Kurbinit, është rrëfyer në studion e emisionit Me zemër të hapur të Evis Ahmetit. Mes lotësh, Anton Jaku ka treguar dhunën e ushtruar ndaj motrës së tij nga prindrit e bashkëshortit dhe tentativat e përsëritura për ta vrarë atë. Vëllai i timës kërkon mbrojtjen e 2 fëmijëve të saj. Ngjarja tragjike e Kurbinit, ku vjeri shëlloi për vdekjen nusen e djalit, ishte në fokus të emisionit Me zemër të hapur. Vetëm një javë më parë, Vera Tota është goditur me mjete të forta në kokë nga vjeri dhe si pasojë ka humbur jetën. Vëllai i 41 vjeçares rrëfeu në studio mes lotësh dhunën barbare, që sipas tij prindërit e bashkëshortit ushtronin ndaj saj prej vitesh. Kur vajza ishte 1 vjeçe, çanta si çdo fëmijë, dhunën e parë që ka ushtruar ish vjehri, ka qenë pse fëmija të qanë dhe ka goditur në mënyrën më makabër me drum, me disa herë në gjitha pjesë e trupit dhe ka nxjerrë për jashtë me gjithë foshnjë. Këtë kohë, motra e pambrojtur është kthyer pranë familjes tonë. Vëllai i viktimës tha se ka pasur disa tentativa të tjera për ta vrarë Verën dhe ky ka qenë shkaku që ai ishte larguar disa herë nga banesa. Anton Jaku ka rrëfyer dhe krimin makabër mëngjesin e së mërkurës, teksa fëmijët ishin në gjumë, ndërsa bashkëshorti i 41 vjeçares ishte në punë. Sulmin e parë që ka pas agresori, ka pas me spatë drejt në ballit dhe ka qenë e prerë në dorën e djathtë deri në gjysmën e dorës, nga goditja dhe cepin e ballit, sa ka mujt më vetë mbrojt. Pastaj ka ra për mys dhe nga ana mbrapa e kokës ka qenë e prerë disa herë. Koka e dhunuar dhe sikur fonë barbarisht. Apeli Anton Jakut shkon për fëmijët e motrës, të cilët po jetojnë mes kërcënimeve të familjarëve të babait,
që paralajmërojnë se Antoni do të marrë hak duke vrarë babain e tyre, gjë që mohoi kategorikisht. Roli vjerës ka qenë këtu. Sa herë është dënuar fizikisht motra ime, ajo ka qenë pjesëmarrëse. Ka qenë pjesëmarrëse. Zbashku kanë goditur, zbashku kanë thyrë, zbashku kanë kërcënuar. Asnjëherë vetëm bashkëshortit nuk e kanë sulmuar motrën time. E kanë sulmuar të dy bashkë. Vëllai i Vera Totës thotë se vjera e motrës së ndjer, bashkëpunëtore në krim, është ende e lirë dhe ka paralajmëruar institucionet se një tjetër krim mund të ndodhë në ato familje. Ka vazhduar të mohojë edhe në gjykatë se ishte ai që vrau gruan e tij të 5 2 ditë më parë në Guci të Re të Shkodrës. Beqir Xhilaj këmbgul se gruaja e tij është vetë vrarë, por prokuroria ka prova që vërtetojnë të kundërtën. Bazuar në to, gjykata la 74 vjeçarin në arrest me burg. Gruaja vrau veten, unë nuk kam gisht në ngjarje. Isha duke pirë kafe me djalin që ajo kishte nga një martese më pashme kur dëgjuam krisma. Kjo është dëshmia që Beqir Xhilaj, i cili akuzohet për vrasjen e gruas së tij Lumturi Xhilaj, dha përpara gjykatës për krime të rënda, duke mohuar të ishte autori krimit të rënd që ndodhi në banesën e tyre në fshatin Guci e Re të Shkodrës. Gjatë seancës për caktimin e masës së sigurisë, i moshuari u shfaq kreti qetë, teksa rrëfente versionin e tij për ngjarjen. Ai tentoi të shfaqsohej për krimin për të cilin rrezikon të dënohet me burgim të përjetshëm, duke u munduar të bindë gjykatën se gruaja u vetë vra me çiften që mbani në shtëpi. Por prokurori Behar Dibra paraqiti përpara gjykatës prova e fakte që sipas tij vërtetojnë se autori i krimit është i moshuari Xhilaj, i cili pas ngjarjes u gjet duke pirë raki. Sipas prokurorisë, nga hetimet paraprake rezulton se pasi ka qelluar gruan për vdekje, pas një zënke për motive banale, Beqir Xhilaj ka kërcënuar djalin e gruas dhe djalin e tij, se do t'i vriste nëse nuk dëshmoni në polici se 45 vjeçarja ishte vetë vrarë. Gjithashtu, në kushtet kur i dyshuari mohonte të kishte kryer vrasjen, me vendim të prokurorisë janë përgjuar 2 djemtë e viktimës, e nga biseda e tyre sipas organit të akuzës, rezulton se autori i krimit është Beqir Xhilaj. 74 vjeçari u lanë në masën e arrestit me burg nga gjykata e krimeve të rënda për akuzën e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare, edhe pse avokati i tij Stefan Topalli kërkoi burg me afat me qëllim zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Nga hetimet e prokurorisë rezulton se Beqir Xhilaj është martuar 5 herë. Ai ishte akuzuar për vrasjen e gruas së katërt, por në mungesë provash la burgun 6 muaj më vonë. Tashmë i moshuari do të përgjigjet përpara drejtësisë për vrasjen e gruas së tij të 5. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në fshatin Çekres të Tiranës, ku pas një sherrri banal mes 2 të rinjve, njëri prej tyre humbi jetën si pasojë e plagëve të marra. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 11:55 minuta, ku 27 vjeçari Altin Kodra bashkë me Vladimir Lulin ka nisur një debat fillimisht verbal, debat i cili ka vijuar edhe mëtej me dhunë fizike. Në konflikte si për Vladimir Luli e ka qelluar 27 vjeçarin disa herë me thik në pjesën e barkut. Dëshmitarët e rastit, i plagosur është dërguar menjëherë në spital, mësohet për ndihmë mjekësore, por nuk i ka mbijetuar dot plagëve të marra. Në spital ka përfunduar edhe autori i vrasjes, pasi për shkak të konfliktit kishte marrë dëmtime në trup. Shërbimet e policisë së komisariatit të policisë numër 5 kanë bërë të mundur kapje në flagrancë të shtetasit Vladimir Luli. Nga hetimet paraprake rezulton se ngjarja ka motive banale. Në vendin e ngjarjes, policia ka gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale thikën e përdorur nga autori. Vetvritet me armën e shërbimit një punonjës policie në Durrës, ngjarja u shënuar rreth orës 12:30. Sipas njoftimit zyrtar, efektivja e policisë së Durrësit është veçulluar me armën në banesën e saj në Katun Sukth. Viktima është 23 vjeçaria Perangela Shahini. Ngjarja u raportua fillimisht si aksident, ndërsa 2 autoambulanca u nisën drejt këtij fshati, por pas mbërritjes së ekipit mjekësor në banesën e viktimës u gjet mjeku i familjes, i cili kishte ekzaminuar i pari trupën e viktimës. 23 vjeçari u transportuar në morgun e spitalit të Durrësit, ku do t'i nënshtrohet ekspertizës mjekoligjore. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të motiveve të ngjarjes. Burime për News24 bëjnë me dije se punonjësja e policisë është veçulluar me një plumë në pjesën e barkut. Prej 3 vitesh, Perangela ishte arrestuar në radhët e policisë dhe njihej nga miq dhe kolegët si një tip serioz i tërhequr. Nuk dihen shkaqet që e çuan 23 vjeçaren në aktin e vetëllimit, ndërsa ngjarja ka shokuar familjarët dhe të njohurit e saj, të cilët të deklarojnë se viktima nuk kishte shfaqur shenja mërzie.
2 persona kanë mbetur të plagosur në një aksident në afërsi të Thumanës në Fushkruj. Një autobot i fabrikës së Çimentos ka dalë nga rruga duke u rrotullisur për disa metra jashtë saj. Mjeti tip DAF me targa AA 773 MP ishte duke udhëtuar nga fabrika për në autostradën Fushkruj-Milot. Si pasojë ka mbetur i plagosur rënd drejtuesi i mjetit, i cili është transportuar në spitalin e traumës, si dhe është lënduar një pasagjer që udhëtonte me të. Paraprakisht policia dyshon se shkaki i aksidentit ka qenë përgjumja e shoferit. Çdo qytetar që ka në pronësi një automjet ndaj të cilit prej vitesh nuk ka kryer asnjë procedurë në zyrat e shtetit dhe kërkon ta çregjistrohet, duhet të paraqitet në zyrat e drejtorisë rajonale të transportit rrugor. Kjo drejtori ka publikuar dhe formularin e çregjistrimit, formulari i cili plotësohet për makinat e shkatëruara, ato të shitura për skrap apo të bllokuara. Drejtoritë rajonale të drejtorisë së shërbimit të transportit rrugor kanë vënë në dispozicion të qytetarëve formularin e vetë deklarimit, formulari i cili gjendet në çdo zyrë rajonale të drejtorisë së transportit rrugor, do të plotësohet për makinat e shkatëruara, ato që janë shitur për skrap apo bllokuar nga prokuroria. Por si plotësohet ky formular? Për regjistrimin e makinës, pasi u fshihen taksat qytetari, duhet të deklarojë dokumentat që disponon për makinën ose mungesën e tyre. I pajisur vetëm me kartën e identitetit, procedura do të deklarohet e mbyllur, vetëm pas plotësimit të këtij formulari. Sipas drejtorisë së përgjithshme të transportit në mbyllje të procesit, qytetari pajiset me një vërtetim ku deklarohet që atij janë falur taksat dhe makina u çregjistrua. Në total, mjetet të shkatëruara janë rreth 80.000, për rreth 60.000 mjetet e tjera që nuk kanë paguar taksat. Kusht për të mbetur në qarkullim është pagesa e tyre nga 2011 deri sot. Në këtë rast, falen vetëm gjobat për vitet 2011 deri në 2014. Afati i plotësimit të formularit është deri në 31 dhjetor të vitit 2017. Rehabilitimi i infrastrukturës në zonën e lumit të Vlorës do të financohet në fazën e dytë të tij me $30 milion nga Fondi Saudit. Për zhvillimin në nënshkrimin e marrëveshjes së kësaj kredie të butë u bë nga ministri i Financave Ahmetaj dhe përfaqësuesi i këtij fondi. Qeveria ka siguruar financimin e nevojshëm për ndërtimin dhe rehabilitimin e rrugës përgjatë lumit të Vlorës, një premtim i hershëm ky i qeverive të ndryshme. Projekti ka një kosto rreth $72 milion, e cila do të financohet nga Fondi i Kuvajtit për zhvillimin ekonomik arab në vlerën $42 milion, ndërsa Fondi Saudit 30. Kredia e dhënë nga Fondi Saudit për zhvillim do të shlyhet për 25 vjet, me një interes prej 2%, ku përfshihet periudha pa pagesë principali prej 5 vjetësh. Ndërhyrja e propozuar është gjithashtu një projekt i zhvillimit rural, shumë i rëndësishëm për komunitetin e Bashkisë së Selenicës, Bashkisë së Vlorës dhe Bashkisë së Imarës nëpërmjet përmirësimit të aksesit tek shërbimet për banorët e fshatrave të luginës së lumit të Vlorës, reduktimit të kostës së udhëtimit dhe kohës së transportit të produkteve bujqësore drejt tregjeve, si dhe diversifikimin e ekonomisë vendore nëpërmjet promovimit të ekoturizmit. Projekti parashikon ndërtimin e rrugës që fillon nga bajpasi i Vlorës, më tej superstrada Levante-Pelem për të përfunduar në Qeparo, pra një segment prej 94 kilometrash. Qeveria ka miratuar sot statusin e naftëtarit, nga i cili përfitojnë rreth 5.000 persona. Ministria Ermonila Felaj ka sqaruar edhe rregullat për përfituesi, si dhe dokumentacionin përkatës që duhet të paraqesin. Për plot 5.000 naftëtar, për të parën herë në 25 vjet, qeveria jonë orientoi vëmendjen duke ju kthyer atë çfarë meritojnë. Ligji për statusin e naftëtarëve u njeh përfitime naftëtarëve që janë aktualisht në punë, sa i takon të drejtës për të dalë në pension të parakohshëm pleqëria. Ligji u njeh përfitime pashtu naftëtarëve që janë të papunë dhe konkretisht atyre u njeh si e drejta për të ripunësuar me përparësi dhe nëse plotësojnë dhe ato kushte që ligji përcakton shprehimisht, ato kanë të drejtë të përfitojnë dhe një pagë e cila është sa 80% e pagës minimale në shkallë vendi, pagë të cilën në fakt qeveria e ka rritur së fundi. Ligji u njeh përfitim pashtu dhe të gjithë naftëtarëve që kanë dalë në pension. Sipas viteve të vjetërsisë në punë, ata do përfitojnë
nga 1 deri në 40% shtesë në masën e pensionit që marrin aktualisht. Të gjithë naftëtarët dhe ish naftëtarët, për pajisjen me dëshmi zyrtare identifikuese, do duhet i drejtohen me kërkesën përkatëse ndërmarrjes apo institucionit ku kanë punuar, përkundrejt paraqitjes së dokumentit të njësuar të librezës së punës. Do të jetë ndërmarrja apo institucioni ai që do të pajisë naftëtarin ose ish naftëtarin me vërtetimin e posaçëm zyrtar, në të cilin do të përcaktohen punët ose profesionet e kryera, si dhe kozgjatja e tyre. Vërtetimi i posaçëm do të dorëzohet në Ministrinë e Energjisë, Industrisë dhe Gazit, ministri e cila nëpërmjet një komisioni të përbërë nga përfaqësues të kësaj ministrie, Ministrisë së Mirëqenies dhe Ministrisë së Financave, do të bëjë konfirmimin përfundimtar të statusit. Ndërkohë, për të gjithë ish naftëtarët që kanë dalë në pension për të njëjtin qëllim, ato do duhet i drejtohen degëve rajonale të Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Ndërkohë, Bashkia e Tiranës pritet që të nisë zëvendësimin e semaforëve aktual me semafor akustik për t'i ardhur në ndihmë edhe personave me aftësi të kufizuar. Ndërkohë, nga ana tjetër, paralelisht njoftohet se ka nisur puna edhe për përshtatjen e ambienteve publike për t'i bërë ato edhe më të aksesueshme. I ftuar për të folur rreth integrimit të personave me aftësi të kufizuar, kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj njoftoi nisjen e vendosjes së semaforëve të rinj akustik në Tiranë, të projektuar për të ardhur në ndihmë personave që nuk shikojnë. Ne sapo kemi nisur një garë për të pajisur çdo nyje semaforike, deri më sot janë 16 nyje semaforike me sinjale akustike apo dhe rrugët me vijat e drejtimit për personat që nuk shikojnë. Ne kemi sot një transformim gjithashtu të transportit publik. Të gjitha mjetet e reja që janë shtuar në Tiranë janë të aksesueshme nga karriget me rrota. Ne për herë të parë kemi filluar aplikimin e rampave në trotuaret ekzistuese. Dhe ky është tashmë një standard të paktën tani për gjithë rrugët e reja që bën nga tani edhe tutje në Tiranë. Qytetari i parë i Tiranës i cilsoi histerik të pandrejshëm kundërshtarët e ashensorit të bashkisë, duke e siguruar se gara do të rihapet, pasi objekti sipas tij u vjen në ndihmë personave me aftësi të kufizuar. Gjithë parodia politike është që Lali Eri përton gjithë si shkallët edhe po ndërton ashensor. Dhe kolegët e mi, nga që u treguan të ndjeshëm ndaj kësaj histerisë, kishin anulluar gara. Unë ndjeva shumë i mërzitur sepse një person, karrige me rrota, nuk futet dot në Bashkinë e Tiranës, nuk vjen dot në një takim me kryetarin e bashkisë, nuk futet dot në sallën e Këshillit Bashkiak. Sigurisht kam dhënë urdhër që të ribëhet. Por ndryshe nga qendrimet zyrtare, organizata World Vision publikon statistika të zymta mbi aksesin në shërbime për fëmijët me aftësi të kufizuar. Sipas organizatës ndërkombëtare, në Shqipëri ka më shumë se 70.000 fëmijë me aftësi të kufizuar që nuk gëzojnë asnjë akses në shërbime. 10.7% e fëmijëve tanë nuk arrin dot që të ushtrojnë të drejtat e tyre themelore, drejtën për të mësuar, të drejtën për të shkuar tek mjeku. Jemi duke folur për 70.000 fëmijë. Disa dhjetra fëmijëve në librazht do duam që të fillojmë të çojmë shërbimet nëpërmjet njësive lëvizëse, shërbimet mjekësore, shërbimet arsimore, shërbimet sociale. Sfidën e kemi me prindrit të cilët nuk duan që fëmijët e tyre të kenë në klasë një fëmijë me aftësi të kufizuar. Në aktivitet ra në sy mungesa e përfaqësuesve të shoqatave kombëtare të aftësisë së kufizuar, të verbër dhe para tetraplegjik. Çdo vit, studentët e Luarastit dallohen për nivelin e lartë të sensibilitetit mbi dhurimin e gjakut. Studentët dhe stafi pedagogjik synuar me veprën e tyre humane të sensibilizojnë qytetarët të japin gjak për të shpëtuar jetë. Dhjetra studentë të Kolegjit Universitar Luarasi janë përgjigjur thirrjes së Kryqit të Kuq Shqiptar për të dhuruar gjak për fëmijët me talasemi. Të bashkuar në moton të marrësh gjak të sigurt është një e drejtë, të dhurosh gjak të sigurt është një akt njerëzor dhe privilegj. Luarasi u bë pjesë e kësaj lëvizje të madhe humane, të ideuar nga Këshilli Studentor. Thirrjes për dhurim gjaku u bashkua edhe stafi akademik. Falëndimesës dhe vullnetarizmit të studentëve, në bashkëpunim me Kryqin e Kuq, sot jemi duke organizuar një donacion gjaku për fëmijët talasemik. Dua të falenderoj të gjithë vullnetarët, student, profesor që sot na kanë dhënë dhe po dhurojnë për fëmijët talasemik. Ta vazhdojmë traditën siç kemi vazhduar vjet edhe par vjet. Pavarësisht fushatave sensibilizuese, Shqipëria renditet e fundit në Europë sa i përket dhuruesve vullnetar të gjakut që mundësojnë vetëm 1/3 e nevojës për gjak që kanë fëmijët talasemik.
Studentët e Luarasit kanë dhënë edhe mesazhe zemre për të gjithë bashkëmoshatarët e tyre të dhurojnë vullnetarisht gjak për të shpëtuar jetë. Cili është motivi yt që jep gjak sot? Për mua nuk më kushton asnjë gjë të jap gjak, sidomos nëse e vi dikujt në ndihmë. Motivi im është shumë i thjeshtë. Është një nga logot më të thjeshta, një qesë gjak që ne mund të dhurojmë, shpëtojmë një jetë njeriu për 2 javë. Dhe ne dimë që sa shumë talasemi ka filluar ndodhen sot në Shqipëri, sidomos në Tiranë. Dhe pse jo mos bëjmë të donacion të tillë që nuk na kushton asgjë, thjesht vetëm 5 minuta nga koha jonë. Unë ju lutem gjithëve që ta bëjnë të donacion, sepse fundja fundit ti dhuron 2 javë jetë një njeriu të zakonshëm. Po, është hera parë studente. Nuk më kushton asgjë, ndërkohë për dika tjetër serumi jetës. Sot në Shqipëri janë më shumë se 600 fëmijë talasemik që ka nevojë etike për transfuzion të ruazave të kuqe një herë në 10 ditë. Në rast se nuk marrin gjak, jeta e tyre vjet seriozisht në rrezik. Nxënësit e klasës së parë të shkollës Tereze Drite i kanë dhënë në lamtomirën e Betarës një festë me plot surpriza. Voglushët kanë hyrë kështu në një kapitull të ri të jetës së tyre në Universin e Madh të Dijes. Në këtë periudhë të vitit, nxënësit e klasave të para kanë mësuar të gjitha shkronjat e alfabetit. Shkolla Tereze Drite ka kthyer në një traditë mjaft frytëdhënëse organizimin e eventeve me përmasa të mëdha, siç është edhe festa e abetares, e cila mbetet gjatë në memorien e vogëlushve dhe pritet me shumë emocion nga familjarët e nxënësve. Shkolla jonë Tereze Drite e ka kthyer tashmë në traditë këtë festë, festën e abetares, këtë festë të bukur të dijes. Së bashku me ne gëzojnë edhe shumë fëmijë, të cilët për herë të parë kanë ndjerë këtë emocion të ulurit në bankat e shkollës dhe festën e abetares të librit të parë në jetën e tyre. Duke ruajtur traditën shumë vjeçare të shkollës, yjet shkollqyes të klasave të para, siç i quajnë mësuesit e tyre, dhuruan një spektakël duke zbuluar përpara prindërve dhe gjyshërve talentin e tyre që kanë me këngë, recitime dhe vallëzime. Festa më e gëzueshme për fëmijët është në qendër të vëmendjes së drejtuesve të shkollës apo mësuesve për të krijuar mundësinë fëmijëve të shpalosin aftësinë e tyre edhe në interpretimin e gjuhëve të huaja. Nxënësit e klasave të para ligjërimin e tyre melodioz dhe kanë bërë edhe më tërheqës me anë të këngëve të personalizuara ku kanë shprehur dëshirat e tyre për profesionin e ardhshëm. Mes të pranishmëve ishte edhe ministrja e mbrojtjes Mimi Kodheli, e cila nuk nguroi të shfaqte krenarin për nipin e saj të vogël. Ja, ky është një kampioni tezes. Po, ky është enciklopedi. U kënaqa shumë, do bëj shkencëtar. Kemi premisat. Mes shkencëtarëve, mjekëve dhe biznesmenëve të ardhshëm, spikat edhe dëshira e një vogëlushi. Jam shumë i kënaqur si mbarova klasën e parë. Falenderoj shumë gjyshën. Ti çfarë doje të bëhesh kur të rritesh? Ushtara, oficer i mirë të ngas helikopter. Pilot? Po, pilot. Pëlqen shumë. Shkolla Tereze Drite e kthen çdo festë abetares në njërisi. Këtë herë nxënësit e klasave të para të veshura si princesha kanë ftuar baballarët e tyre në një vallëzim në skenë, duke emocionuar kështu gjithë të pranishmit me performancën e veçantë. Është një ide shkëlqyer e shkollës për të krijuar këtë lloj ndjeshmërie mes prindit dhe fëmijës. Bashkohen shumë gjëra, klasë e parë, festa e abetares, një vallëzim që unë nuk e kisha bërë ndonjëherë me ti me bi, kështu që ishte koreografia shumë e mirë e mësueses. Prindrit këtë kërcim e ruajnë në kujtimet e tyre së bashku dhe me atë të martesës më vonë. Pra, duke bërë diferencën kur vajzat e tyre kanë qenë të vogla dhe më pas të rritura. E natyrisht të mbushur me krenari prindrit dhe gjyshërit i kanë fikstuar këto momente të papërsëritshme.